Laçin poshtë i Partizanin 3-2 në një ndeshje fantastike, ku protagonisti kryesor ishte Mentor Mazrekaj. Ish me sfushori kuq, realizoi një dy gole shumë të bukur, duke i dhuruar kurbinazve një fitore të rëndësishme, që i mba në garë për objektivat sezonal. Nuk ishte një tjetër dhuratë për tifozët e kuq, që tashmë kthejnë vështrimin nga kas në pritje të një përgjigje pozitive. Olsi Rama kërkonte një dhuratë të fundit nga ekipi në këtë fund vit, por në Laç bien keq. Dy ishte famshëm, Shpotim Dura dhe Mazreka e dhuruan një lekson të pasër futbolli Partizanit. I pari që i besoi një fanel titullari mes fushore, ndërsa ishi i kuq, shfaqi klasën e tij me dy gola shumë të bukur. Jo vetëm kaq, Mazreka i dëvoi dhe golin e parë në minutën e 8, ku krosi i tij u konvertuar në gol nga Harmon me një plazhon të bukur me kokë. Të kuq reaguan shpejt dhe 3 minuta më pas, Tedi Cara brenda në zonë riktheu baraspeshën. Kurbinazit ishte më superior në fush, ndërsa me fillimin e pjesës së dytë, Mazreka me një goditje të lehtë nga distanca kapi të papërgatitur Alban Hoxhën, duke kaluar Laçin avantazh. Me një gol thuajse identik, Mazreka e përsëriti sërish veten në minutën e 68, kthyer nga goditja e dënimit. Krosi i tij nuk u devijua nga askush, duke përfunduar drejt për drejt në rrjetin Alban Hoxhës. Goli i tretë i dha qetësinë ekipit të Shpëtim Durrës për të administruar si duhet këtë 3 pikësh. Por në fund, në kohën shtesë Partizani kushtoi diferencat në 3-2 me Alessi Hysenin. Një gol që vlen thjesht për statistika, pasi Bardezin të arkivon një 3 pikësh të artë që i rikthen në garë për objektivat sezonal. Partizani konfirmoi edhe në këtë sfidë të fundit për këtë vit se janë një ekip me shumë luhatje. Taft të fitojnë ndeshjet të mëdha se ajo kundër Kukësit, por dhe të bien pas vetëm 3 ditësh. Merkato për kryeqytetësit nuk është luks, por domosdoshmëri.